Kapitulli 34. Çtuhet për mësimin përmendësh dhe ruajtjen e dijes fetare. Ebu Hureira radiallahu anhu tregon: Vërtet njerëzit thonë që unë kam përcjell shumë hadithe fjalë të pejgamberit alayhis salam. Po të mos kishte qenë për dy ajete në librin Allahut, nuk do të kisha treguar as një hadith. Pastaj këndoi: Me të vërtetë, ata që fshehin shpalljet tona të qarta, pasi ua kemi shpjeguar njerëzve në libër, do të mallkohen nga Allahu dhe do të mallkohen nga ata engjëj e njerëz që janë ngarkuar të mallkojnë. Mirë po atyre që pendohen, përmirësohen dhe tregojnë ata që kishin fshehur, unë ua pranoj pendimin sepse unë jam pranuesi pendimeve dhe mëshirploti.